Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Falënderimet dhe lavdërimet tona shkojnë për Allahun e madhëruar, i cili është një dhe i vetëm. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë pasuesit të rrugës së tij deri ditën e fundit. Paqja, bekimet dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit të tij që qoftë i lavdëruar. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju përshëndes për përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Sërish sot do t'i rikthehemi temës së çështjes së shpirtit, pasi kemi përmendur disa argumente rreth pavarësisë së shpirtit, ç'është shpirti, dhe sot do ta mbyllim me temën e fundit rreth këtij studimi, lidhur me ajetin 85 të surës Isra. Argumentet e pavarësisë së shpirtit jemi tek pika e katërt. Dukuritë shpirtërore nuk janë të ngjashme me gjendjet e materies. Në temat pararendëse, thamë se një grup njerëz që pyetën të dërguarin Allahut, profetin Muhammed, për shpirtin dhe ajo është përgjigjur me fjalën e Allahut të madhëruar në surën Isra, ku Allahu i madhëruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, të pyesin ty për shpirtin, thuaj, shpirti është çështje që i përket vetëm Zotit tim dhe juve është dhënë fare pak dituri. Kemi sill informacione rreth mendimeve, pretendimeve dhe argumenteve që sillnin materialistët për çështjen e shpirtit. U fokusuam edhe te argumentet e pavarësisë së shpirtit në tre pika kyçe. Pika e parë ishte të kuptuarit e realitetit të jashtëm, pika e dytë uniteti i personalitetit dhe pika e tretë e madhja nuk hyn në të voglën. Ndërsa sot do të përqendrohemi te pika e katërt rreth argumenteve të pavarësisë së shpirtit që ka të bëjë pikërisht me dukurinë shpirtërore, nuk janë të ngjashme me gjendjet e materies. Në mënyrë të përmbledhur, shikues të dëruar, kujtojmë se si materialistët këmbgulnin në pretendimin e tyre duke thënë se dukuritë shpirtërore janë sekrecionet e qelizave trunore. Gjithashtu, materialistët merrin në konsiderat se mendimi, shpikja, dashuria, nëveritja, zemërimi dhe të gjitha dukurit, ashtu si të gjitha dukurit e materjes, i nështroheshin një metode pune laboratorike dhe përfshieshin në të dhe ligjet e materjes. Por, filozofët besonin se pavarësia e shpirtit dhe sillnin argumente taksative që mohonin doktrinën e materialistëve e tjerë e tjerë. Pra, tani i kthehemi temës tonë, argumentet e pavarësisë së shpirtit dhe pikërisht pika e katërt ku sjell dukurit shpirtërore nuk janë të ngjashme me gjendjet e materies. Këtu ka edhe një argument tjetër që vërteton pavarësinë e shpirtit dhe faktin se ai nuk është materie. Në dukuritë shpirtërore shikojmë veçantitë e gjendjeve të përcaktuara që janë të ndryshme nga veçantitë e materies, gjithashtu shikojmë se ndërmjet këtyre dy lloje veçantish nuk ka asnjë lloj përngjasimi. Për ta bërë më të qartë këtë çështje, le të theksojmë pikat vijuese. E para, qenjet materiale nuk kanë nevojë për kohën, ato kanë dimensione të shkallëzuara. 2. Qenjet materiale azhësohen me kalimin e kohës. Dhe 3. Një nga cilësitë e qenjeve materiale është se ato pranojnë pjestimin në shumë pjesë. Ndërsa te dukuritë shpirtërore nuk janë këto efekte dhe veçanti, sepse ne nuk mund të përfytyrojmë në mendjen tonë një botë si e jona, pa qenë nevojshëm kalimi kohës dhe shkallëzimi. Përveç kësaj, figurat e marra nga bota e jashtme, si që përmendëm herën e kaluar, pra në temën e madhja nuk hyn tek e vogla, dhe të fiksuara në mendjen tonë që prej fëmijërisë nuk bëhen të vjetra, nuk konsumohen dhe nuk asgjësohen me kalimin e kohës. Ato ruhen në formën e tyre, megjithse truri i njeriu mund të konsumohet, por figura e shtëpisë e formuar në trurin ton prej kohës ndoshta më shumë se 20 vjet ose më pak do të mbetet e qëndrueshme aty, nuk do të ndryshojë dhe nuk do të konsumohet. Ajo figurë ka një lloj qëndrueshmërie, pra e cila është cilësia e botës prej natyrës. Shpirti ynë nxjerr në dritë një krijesë të maniqme në drejtim të figurave. Vetëm me një fraksion të kohës dhe pas një parapërgatitje, në trurin ton mund të vizatohen figura të caktuara qiellore, për shembull planete, kometa, qenie toksore, male e figura të tjera, objekte të gjalla të ngurta.
Në të vërtet, këtë cilësi të veçantë nuk e kanë asnjë qenje materiale, prandaj ky mbetet një argument që i takon një qenje e cila qëndron sipër materjes. Përveç kësaj, ne nuk dyshojmë se 2 plus 2 janë barabart me 4, sepse kemi mundësin të ndajmë dy anët e barazimit. Për shembull, mund të pjestojmë numrin 2 me numrin 4, por koncepti i barazimit nuk mund të ndahet në pjesë. Prandaj ne themi, barazimi ka 2 gjysma, çdo gjysmë nuk është gjysma e parë. Pra, barazimi është një koncept që nuk e pranon pjestimin, prandaj barazimi ose mund të ekzistojë ose nuk ekziston fare, çka do të thotë se është e pamundur ndarja e konceptit në dy gjysma. Për të gjitha këto, ky lloj konceptesh mendore nuk pranon ndarjen në pjesë. Pikurisht për këtë shkak, nuk është materje dhe nuk do të ishte, patjetër që mund të pjestohet në pjesë. Ky është edhe shkaku që shpirti ynë, i cili është në qendër të koncepteve jo lëndore, është e pamundur të jetë lëndore apo materje. Prandaj, a i qëndronë për tej materjes. Për të mbyllur, përgjigja me bukur do t'ishte pikërisht ajo për cilën profeti Muhammed ju drejtua pyetja dhe i than, se që shpirti dhe i përgjigj me atë që i tha Zoti madhëruar në Kuranin Kerim, pikërisht majetin 85 të surës Isra, ku i tha, të pyesin ty për Muhammed, ty e Muhammed për shpirtin thuaj, shpirti është çështje që përket vetëm Zotit tim dhe ju vëzhdon dhënë fare pak dituri. Shikues dëgjues të nderuar, kemi mbritur në fund të temës edhe për ditën e sotme, por këtu kemi mbyllur edhe komentimin e ajetit 85 të surës Isra rreth çështjes së shpirtit. Kemi sjellë argumente siç e përmenda pak më parë. Për të gjithë ju që keni ndoshta paqartësi rreth këtyre temave, mund të hyni në YouTube dhe të shihni duke filluar nga tema e parë deri te tema e fundit, që janë 8 tema trajtuar rreth çështjeve të shpirtit, të cilat gjithmonë nga komentimi i ajetit 85 të surës Isra sipas autorit Sheikh Nasr me Karim Sherazi. Do të ndahemi së bashku si gjithmonë në përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju.